me mbrëma me së të nou Filt, po të akohemi për herë të fundit për këtë sezon, ku sonte do t'ju sjellim materiale nga më të ndryshmet dhe do mundohemi që t'ju argëtojmë sa do pak. Po e nisim emisionin me dy artistë që janë duke punuar në një projekt cili shumë shpejt pritet të vi. Mirdon Pacolli dhe Ardi Gashi vinë sonte dhe na sjellin më shumë detaje rreth këtij projekti. Dyshja e njohur Mirdon Pacolli dhe Ardi Gashi vinë sonte në Non Filt më ndryshe se herave të tjera. Aq përshëndetje. Jo, mësë tëtë, mësë tëtë. Apo me të ibu një dy pytje. Jena pe televizionit ATV. Edhe kena dollë në teren. A që po ta shumë mikrofonës, kine vëve. A ti në me ledzua? E, ATV jena, na. Jena orë me të ibu një dy tri pytje. Qka me nën për Covidin? E, kam pru. A është për një me për njëzë? Kjo është ketë politik. Politik është, na? Kjo është politik për interesa personale kinat vetat. Po, se unë e kam një dhëndër jashtaj. Ajo ka kasu mu. Na kena miqasime ta me këta të kinës enëm. A, dhine dalme. Kem ti me dalme, e kam njerin be bëjke. Tha, dora e njerit tha ka prula virusin. Ja, fa e ndjerë të kryve, ja, qi dhe pikën. Ja, sënë s'ko ma shumë pytje. A kini dikush ma shumë pytje? Dy, më thajat në fillem? Qi kja kje, maksimum. Ta, si kjo kry. Përshëndetja OTV, unë jam Ardi. Unë jam Mirdoni, bravo. Bravo, që kështë të po. Edhe... A, këtë së mu mjuaj, po fatë. Kena ardhë, a kena ardhë a jenë ardhë atë emisionit në Filt? Jenë ardhë na. Jena të punu në kangën e ri. Edhe, po besoj keni me dëgju shumë shpejt, në ashtë ta para se me dojnë intervista jo, po... Në vazhdem. Po, një reshte të falzi, më të po më këshirë ty... Këti ja pas një kalëzo dhe pytjet, këpëja nisi me falë freestyle, asë nuk përdi që kanë me na vetë, asë nuk përdi kush është kjo qiga, asë kush është kjo djali. Ta t'i visë. Ta t'i visë, a t'i visë, Por sa vite kanë ata që merën me muzik, na tregojnë në mënyrën më që sharoake të mundshme. Fajmë dhe shumë aspari për ftesën. Qështë të kje? Kje mirë, okej. Jësë këma ndrysh e je hi, më falësej. Falë. Që me muzik, në aspektin profesional, është ta... 89-ës ka fundi, si vjetë të jithon vetës, për mdel albumi. Intervista të dole të për të rekonsoni. Asko, si jena na. E kjena shok edhe festimin. Jo, loj, falësej. Jo, në aspektin profesional, me muzik, mjena prej kohës The Voice, prej The Voice of Albania, do me dhëmë prej kur ka përfundu edicion i vitit 2016-2017, kena fillu pak ma intenzivisht me umar me prova, me neja, nëmbramje ndryshme, edhe me kong, tani që i kena publiku. Këto vitet e fundit, bashkëpunimin e kena pas pak ma të fort me Mirdonin, edhe tash kështo veç kena vendos me kënë dyshja fantastike, se është, e filmi është katërshja fantastike, vëna dy, si katër. Po, bra. E tja, do me kalzu që sove, se ti ma mëti, ti ki ko qa për jutni, me me të se... Ta me kalzu edhe ona? Okej. Po di në dash. Bash pe 89-ës jo, po... Po më banë, ja 13 vjetë mira po më banë. Po ato pëngjejt gjysën vetë, gjysën, po të akuen me ty, apo? Do më hanë, është kë 5 vjetorë që i fundit që ja këna njësë me Ardin edhe është ma intenzive të shku edhe po besoj që s'ka më nalë. Përveç muzikës, ata merën edhe me gjërat të tjera të përdiqme. Përdiqmeria jam realisht është se u bërë shumë klishe me thonë muzikë jetë jam është muzike, po dita jam fillon me punë në radio këfor edhe që në moment që përmenë radio shumica e kohës është muzikë përveç informacioneve ndryshme edhe ai kontakti me publikun mu mbjen shumicën e ditës me kalun shëshrim me muzikën ose të bu muzikë. Pjesa tjetër është në studio ku shkojna bashkë me Mirdonin edhe varësisht nëse punojna në i verzion ma të avancum të kongës me në i producent tjetër për me i punu kongë, me punu demën ndryshme, tu më saru edhe prova, jena vazhdimisht të bu prova që kur do qovë që na vjen me dalë para publikut varësisht prej vendit, me qenë
gatshëm I servu çka don publiku, se muzika bëhet edhe për publikun, jo veç për qefin tënd. Ti e nis për shkak se e don muzikën, po në fund dush me bu për shkak që dikush duhet me t'ngu, dikush duhet me duar trokit për ty, dikush tjetër duhet nashta me pagu bilet për me ardhë në një koncert tëndin. Ka shpimi, mirëdhën. Mirëdhën, bravo. Elena, më ka thonë e kit njëtë në pyte dhe ty, sa e pat pun di shka, shkaj. Po një me? Po, Elena ka shku. Shkaj e pat një pun. Qysh ke pyte, ja. A e kanë këtë? Qa, qysh e njës ditën? Nëse kallë të tip me I lodhëm da duke. Procedura tjera. Oke, gjatë qasaj kohë, kur ardhje është në punën e vetë në Radio Këfër, që në shfrytëzoj rasin me përshëndet Minën, që te harrove, përshëndesone, se nuk I dijet në vynë. Jo, gjatë kohës kur ardhje është në studio, unë jam të marrë me pjesën... Po njetë një qenë të le. Jam të mirë me pjesën e neja, me pjesën e aranzhimit neja, me pjesën e takimeve, me menaxherat ndryshëm, me baldema, me caktimin e data për sezon, e kësi gjana, deri momente kur shohët këtë pune, edhe për atuj do më vazhdojnë atë direkt në studio për prova intenzive, një tre është mirë apo? Është 3 ore kena, po mëste logaritëm edhe atë kodërën që është tani ma shumë. Po, aja plus një është. Mirdoni fillimet e ti, I nisi me video që sharoke së bashku me Mirani, por si e pritëm publiku atës si këngëtar. Shumica njerëzë më po më njohen veç të pjesa e komedis, tash kur po më shrojnë momentin që po hypin në skenë, edhe njerë po më shrojnë të e montu sinjë, dhe nga vëdim po jetë një fashikimi, kë po baj ka kabla. Që mëra kështë të duke të e kiti njejtë. Kur po janë njëse, nuk e di në cilin qëtet kesh edhe montova sinjën, është ti në ndrymë edhe po du me ba prova, para se me startu, edhe një reagimi publikut, I njënit për publikut, ke mos e prek se peprish, o djallë, tu menu që jo në jëmë punëtorë. E që le të vazhdo në ardi këtë pjesën, ja, se qysh njët, kërë nuk e ditë ashtë. Po dhe qysh njësh, kur t'jesh me mu, në kafi që oge. Ku? Në kafi që. Realisht të nuk, benej komedia është njën ashtë api zhëndrëve, matë fështira që mundet me buën, si në film, si në seriale, si ku dush. Mu nuk më njojnë si t'il, asë nuk di me bu komedi, po me Mirdonin, me Mirani, me pjesën e tjetër shoqnisë është e pa mëndshme, pa kun ka njerë që sharak, se t'shtihin me zërë, me bu nëj trip interesant, nëj barcolet, e tash, kur po më qetë Mirdonin t'i këto këti, po është vizë e rrasë me valenderu se më bënë shumë marketing, kur më qetë ka dhe reagime ndryshme për njerëse. Jo shumë për neve. Jena mu në Mirdan. Nasë të një këthej në ajsholla ajnë altë. Ajnë ashtë shqiptora, ju. Jo, një peragime më interesante që kom ujtë me pona I herë në komente të Mirdonit, të kun kër e ka postu një video, njëna kun të e bo një diçka si defatore. Apo. Edhe një reagime ka thonë pëse për mërë bështo për vetit. Fajnë dirit. Pëse për mërë bështu me vetit, me këto asë televizion se ka nëllë. E që të do me thonë tash, ati shka Mirdon, pigroj muzikës, lje komedin. Ate ma kanë qitë mu vetën pe hujtë edhe kesh një kontrol që e kome këto, kesh të jashky, me thonë të s'ko ke. Ja, nuk do publiku. Ty nuk po do publi. Nuk do publi, s'ki ku shkon. Ndërsa për Arden, ma e një orë për publikun ishte puna që a I bënte në radio. Gjatë ku o sakën punu në televizion, është e vërtit që njerëzit edhe në rrugër më kam po, edhe në kafeteri ose ku do qovë që kom pas kontakt me njerëz tjirë, më kanë njovë që ardi I televizionit, ose më kanë përshëndet në qatë mënyrë. është edhe e vërtit që si më kunë shumë aktiv, televizionit merë pak ma shumë energji gjatë ditës, edhin edhe vetë me realizu intervista, kanë njerë është punë. Edhe këta në televizion punojnë? A, I në televizionit, a? E, më pedeshet. Qatë kohës jëmë kënë shumë aktiv. Një prej arsyve që edhe jëmë largu për televizionit, u kënë që kom dashtë me mjofë pak ma shumë si ardi muzikës. Që kjo është pjesa që mund flanë ma shumë të në zamrë dhe si do qëfar do loj pune që e bëj prap vetën e shësë si ardi këngëtari. Kështu që radio u kënë një super mundësi se u kënë edhe një dashni e jetës ta në prej fëminis. Në ufëllë si përfundim, pa dyshim që nuk mund t'a lëshon të dyshim pa kënduar diqka, edhe rejërën tjetër, ka që këshim nga dyshja. Një kongë që I pëlqen Mirdonit shumë,
edhe që sa herë marrim rrugë Knojna, është koha nga Elbasani bukur. Edhe pe Knoj, kësa here pa shoqërimin e Mirdonit, një pjesë të vogël. Ardian Goshe. Rëthëm rëth kalasë, jehon ku muria, Elbasan i bukur, Elbasan, për nej namaz gjase, vjen me talurgia. Elbasan i bukur, Elbasan, vasha si sërka dhe, djem to si petrita, hedhin kange vale, hiq pandal, si ylber me ngjyra, vezullojnë e dritat, Elbasan i bukur, Elbasan, o, më shkoj lala, më shkoj lala. Dardi është emri i cili kohëve të fundit është bërë sensacion qysh nga karantina e deri në hyrjen e tij në emisionin It's My Love. Dardi dhe Agnesa vinë sonte në No Filt me një intervistë shumë interesante. Për më shumë, e ndjeki materialin në vazhdim. Na kret i kena 2 muaj det. Cena bashkë. Në martesa me Lidhë dhe kret 2 muaj. Sad. Në snap, ja këna njës me bo më abet, këna bo më abet sy maspore si shok, a ne adolëm pina kove, këna adolën e nga pëllqy, bëllion e lip, sha fillë që të, takimin e por, më martu. E jam ja po, o? E jam e ma shumë. A e pse e jam ja, që ka posë? Për, Të mamës të bajtu ma shumë, a të në krejt. E qëtash, ku po bajtu e në? Cërët, jam ja jëtë, ja. Dëtë. Dëtë, qëtash, dëtë, e më fillem mamë i ma pak. Ina. Ina. Beroti. E mirë është, ama fake është. Edhe Ludi. Ina. E Berautin që tha? Me qëta si për mena, ma pak. Në emision ma nuk i kam qash mirë. Po arsyja është e kanë qenë më livdu. Për emisionit, ne mas emisionit, të dojnë, ajde këne, ajde ajde. Pina kove, kështu duarojnë. E kështu në emision janë fake. Kanë qenë më kopë. Qa më nëzhe, kështu e jo. Këtë qajnë qabujnë në emision, i të regujnë ato. S'kena skandole si nuk i qisin. Këtë skandole qatë bojnë, e qatë fullë, me qatë krejtë qatë bojnë, a i qisin më të. Qa më dollë. Jo, për fatës e kam vëdhema, ma... Ti shkrynë shumë. E kanë kuptu se këtë gjelezen, shkrujnë shumë qika, po ta shenë së mujna minol qikat mësë me shkru. Ato e kam punën e vetë, ama nëse ajo për më rostin, fër të dollim nej kofë e pina, ama rostin e sen tjetër jo. Gjeles? Gjeles nësë është nej, që me thonë nej farë pederë, se më në është jo. Se më ka ndodhë me një pederë, qëto, marë ka, më kopë me ta. Po ta shë me thonë se du, në bjenë se e të rathaj. Amo... Po ta le du e... Po më thonë një vajstrim të emin. Se... Në është ta me krejt dalë pikofe, me krejt dalë me zhdo qik dalë. Dalë për biznes. Po apet jetën... Ka me që me thonë, ka me dhek me thonë. Kje e për gjelezi, thonë nësë kam fort... Edhe për bëk, kësoj, na one, si sa më fort bëk, për që ta... Selem, selem fort me bo bëk, në shti buke, kështë, ta shenë ato në Prishtin. Selem fort momi me bo, sa ne. Ka, ke një man, ka pa, ka man, jo, kështë. Se, për men qikatë në stop, më shte me gjelëzdo.
Se edhe në që gjelozi shumë, ta në më shtenë, në stop. Sa më ba mu nervës? Pas, mu më ba nervës ma shumë si sanë, si nëngënë shumë, edhe si gjelozanë shumë. Por shta, sanë tjetër. Dorsman, Dorsman, ja kam e call Dorsman, ja se tham vetë. Mamma mia, ja ka gushte. Pancha ta. Mamma mia. Se vja o bobe, vina o vlove, mamma mia, sa ta ka gushte me ta dieg ta naont. Kura ka zote, a mos se diet kes po kallzana ja kan insa jo. Njët, si qikë si djo, njët janë. Vres me konsh nesh. Me pregadit jam të pregadit me dashnjorin, shokin tem, se kam ma mërmeni e se këto dit me qili një lokal me ta, në Prishtin. Qështu, kena plan, ashe qështu në ka vazhdojt e ma mërmeni. Veselan. Aktori Adnan Blaku rëfen rrët personajit të titë një orë Sofia dhe pashtu për jetën e vetë Adnanit. Për më shumë, endjeki materialin e përgatitur nga Rona Marko. Karakteri që luan është mjafti pëlqyer dhe i popularizuar nga publiku. Ai identifikohet me rolin e Sofis, roli cili e bëri të mirë njohur aktorin Adnan Blakun. Kur hyna në prollë në Tërpan, me qenë si shkru qatë skenare, nuk pritesha mu i shkru skenare vela aktorve tjerë cilë të normal. Aktorët nuk e kanë krejt talentin me shkru, edhe ajo nuk është që ata zdojnë, por dhunë ti e zotit. Edhe unë e shëngjulli Ismailin në prollë në Tërpan e kumë posë edhe bashkëpuntore, po edhe kumë posë shumë shoqet mirë, edhe ta shekon, po na kanë do puna. Unë e gjithi kumë posë kolegë edhe shokë të ngushtë, jem kanë e djali ma problemë në prollë në Tërpan, edhe atyrë mrena skenës edhe jashtë skenës. Me shëngyllin unë e bëjsh atë qitë Sofi, po pe atë qitë në panë skenë. Edhe shëngyllin po më thëtë, Adnan, ju të bëjsh shumë mirë këtë rolë, edhe ti është mirë me të panë skenë. Unë e kumë, jo e kumë pasë si nati, po më ka dokë shumë meronë me dollë skenë me lujë femën, tu njësë masë pori kimu veshë. Që kërë kumë fillu masë pori, 4 veta, 5 veshën, se zdisha. Ja që është filozofi, thë dikur se dhe kam ishte i ndë dimia, do po, hisë më isha mura hatu me shamia me, e tash veshë na vetë për 2 minuta. Edhe shëngylli në atë kohë ishë edhe krem kryeziu, profesorin dërëm që përshëndes shumë që e du shumë, edhe shëngylli Ismaili për ju kalëzëm valionit edhe kremi, profesorit e krem për ju thetë Adnani është të bani femën shumë bukur, një plak. Shkojmë në prova ulmi, se sotë më kujtohet ulla, unë e bashkë qështu. Se zakonisht profesorit ju tek e ka njerë me fillu e kush ishë maj pa pregaditun me skenare, me ta. Me qenë se une isha ma i shpejt në shkrim, isha gjithmonë një hap para aktorëve tjerë të prallë për me skenare. Edhe profesorit po më thëtë, Adnan, hajde në skenë? Sa shpëse po më thëtë mu, okej, dola. Thëtë, hynë mra pa skenës edhe thëtë, dilë luma që atë rolin që pe bërë me shëngyllin. Me e thërë në skenë, pithëm profesor, jo, thëtë, pithëm ata, kam veç kështu për shmek, për shëshni. Po thëtë, hynë edhe dilë skenë luma, pithëm profesor, tuk shalut, jo se nuk pënina rahat. Adnan, nëse nuk hyn, del pi prallës krejtë dhe se lunë. Edhe u përlajtëm pak me profesorin, hyna, lujta, wow, perfekte sene, valuni ka urejt gjithmonë një moshkull me luni feme, po kur e po që ekstrem bukur, kum lu me njëherë atë javë, isha të pregatit me Aslanin një skenare kum pas, edhe me njëherë atë javë kum lu Sofin, kanë qenë vëllëzit më ziu në mision, nëse zgaboj, edhe me kum lu nonën e ty në kishe, edhe spjegë që shë kum rrita ta e qysh. Personazhi Sofis sill të qeshurat të publiku, andaj duhet të ketë diçka që e veçan atë. Veçantia Sofis është që e ka inteligjencën e humorit, mbrana vesës saj. Do të thonë Sofia e ka një humor që din gjithçka, edhe mjekësi, edhe sport, edhe... Po veçantia Sofis është improvizimi. Improvizimi që e bën humorin do të thotë aty për aty, ajo e veçon Sofin shumë. Edhe Sofina ka pranu populli se e bën humorin shumë popullor edhe unë e shofu në gjdo familje që shkojnë në hengë familjar, dhe më thonë
ata kënaqen me mu edhe më afrohen këtë familja dhe unë bashkëbisedoj me ta dhe bëj humor me ta edhe në një moment ata harrojnë që unë jam mashkull, a kupton, do të thonë bashkëbisedojnë tamam me një grua, me një Sofi, a kupton? Atko, aktori kishte vendosur të mos i tregoj askujt për rolin e ti, kështu duke befasuar të gjithë medaljen e ti në ekran. Unë jem tip që bëj sene, po nuk e merë vesh kërkosh dheri sa delën pa që aje pun, nuk e ka ditë kërkosh pej familjes tam që jo në këmelu i të mpralmë të pan, jo familja janë, po se ka ditë kërkosh as pej familjes tam gusht, as prej më vlaznilak në lagje time, as prej dojve, as prej teteve, as prej halal, as kërkosh, përvesh shoqnia janë e fakultetit, edhe atë natë kërkom dalë për herë parë në radio televizion e Kosovës, më kanë thirë i madhe i vogël, a jetë ti, se unë atëre lusha rolin Aslanit me plisë me jeleke me, edhe më ndoj me dojë thejsha, jo përse mune po përmë përgjoj, ka ky shumë, dyku i thejsha une, edhe ka qenë kënaqësi shumë e madhe, prej asaj dite deri më sot, edhe pse kom kalu në shumë skena dhe shumë mramje dhe shumë ahengje dhe shumë skena profesionale, do thëtë ato ditë e fillimit nuk harron kur. Megjithatë, Adnani në jetën e përditshme është krejtësisht ndryshe. Adnani dallon pikësaj pjesë që jam serioz në rrugë. Domethënë jam tip emocional, jam tip që punoj shumë edhe nuk më pëlqen në rrugë me njerëz pa njoftur me bë humor. Okej, okay, mi prit mirë me kishë këtë, po jo tash me boj shtë se me bë. Kupton? Do kët jo rrugës, a kupton? Edhe është lodhja ja fal punë. A vetëm kështu që Adnani dallon çtë që gjatë ecjes time si Adnan, jam Adnan, jam një njeri thjesht serioz. Me qenë se për vite të tëra bashkëpunojnë, aktori tregon raportet e ti me Mihrijen e Naimin. Është fat me punu me ta, jo tash pëse punoj, se një ditë edhe s'ku me punu me ta, po është fat shumë që punoj, dy njerës të mirë, dy njerës për toke, dy njerës që bashkëpunojnë, edhe gjitha halëtanin si të mirë, si të keshë takojnë. Jënë të letë me punu, ata nuk të përzijen punën të anë, unë jemaj që shkryjë skenarin për të këllu, ka do me thonë, Naimi zakonisht të më thyrë, Adnan kena gjerim, na dimi ku kem, po nëse na ndryshim, nuk të përgjithë kur në skenar, nuk të përgjithë kur nëse Mihrija zakonisht të më thirë, nëse ka në herë na ide, me mirim përveç në punë, unë e shpesh atë rrasë dhe se e kom edhe shoqe, edhe kolegë, edhe mike, edhe një farë mënyre, që më thonë, Mihrija në logariti sot, mu ka ba shumë familja, kuptonë, si një tete jemi, apo si, thjesht si një familjare që e thrasë, shumë herë me humor e thrasë, budalakina në telefon, takomi, pim kafe, thjesht me familiarizu. Kjo ka qenë fat edhe, kjo është fat se qysh e ki fatin e punës, ka njëherë është fat edhe, edhe shoqënia. Edhe kjo jam ja bashkëpunoj me dy artistët më të mëdhej që janë në Shqiptari, edhe që ka një karrierë bajagë të bujshme me shumë sukses, si Mihrija Naimi, edhe për mu ka qenë shumë sukses si i ri që tash e 13 vite punoj me ta. Me një fjallë, për mës me zgatë, që s'po mujë me gjithë një fjallë tamën tipike për ta, jëmë shumë e fatë që punoj me ta dhe i duhet dytë shumë. Këtë verë, publiku dhe ta ketë mundësin të apërjetoj Sofin nga afer. Unë ulqinin e bukur, atje do t'jemi me një lokal, ku do t'allë heqi unë në atë lokal, edhe do t'shifmi gjatë verës ndërko me atë lokal atje në ulqin, ku ka qenë në Belveder. Atje do t'jem gjatë verës, jo, s'kom edhe dashtëma dhe nuk do t'jem 24-24, po do t'jem atje, edhe besoj që do t'bashkëpunoj me këngëtarët tonë, do t'bojmë mramje, edhe është një vend shumë perfekt, që kritë kosovartë edhe kush vjen aty, besoj që s'kanë mu dëshpru, kush që saj përket pjesë stime si aktor, unë jem tu e me ndu shumë shpejt me bo një emision veror, do t'i gjerej 10 epizoda për kanal timin të YouTube-ës, apo nëse më afron edhe nëjë televizion, nëjë bashkëpunimit mirë, pse jo, do t'shkejmë break dhe dikun në të rësorte tona në Shqipëri, do t'i gjeroj 10 apo 20 emisione verore. Kjo është, do t'a përfundojmë edhe emisionin në donë, edhe këto e në planet për momentin, për ndryshe edhe një plan ekskluziv, që përsoj në TV do të vi, jem të përnu për momentin një kong me Sofin, aje konga është rap, po janë krejt dukurit negative në Kosovë që kam i kënu në rap, ma ndjen e ka pak kam ju bot disa dhe këngëtarët tona, Tajnës, Dorates, gjitha këngëtarët që a i kena, Dafines, e këto që janë te për këngëtarët mira, kam ju bot disë, edhe kjo kongë do të shëqërohet me njënin dërë këngëtarët tonë që është ka gjaj madhë, edhe i dashtë.
Ronela Ajati ka një kohë që nuk ka dhënë intervista, e sonte për No Filt ajo zbulon shumë detaje dhe të pathëna rreth saj, e ndjekim bashkë. Ka qëndruar larg medjave, nuk publikoi projekte muzikore që nga fillimi pandemisë COVID-19. Ani pse nuk ishte aktive, këngëtarja Ronela Hajati këtë periudhë shfrytëzoi për të krijuar albumin me titullin Ron. Ishte momenti im që doja ta vija në jetë, duke qenë se kam pasur kohë për të punuar për materiale, edhe pse jo mos nxjerr një përmbledhje me këngë që unë i dua dhe vetë, jo vetëm që të presë të jenë hitet mdhaja, por dua të bëj këngë për shpirtin tim, për gjendjen time, pastaj absolutisht do jenë edhe këngët që janë komerç edhe luhen në për klabe, si që kam filluar tani të nxjerë sepse filloj sezoni veror. Ky album ka dy pjesë që gjithsej janë 10 këngë, ku tre nga pjesa parë veç se janë publikuar, për ndryshe, të gjitha këngët do të shoqërohen me videoklipe. Pjesa 2 do të nisi pas shtatorit, që do jenë 5 këngë të tjera, dhe me shpresë që mund të bëj një mini koncert recital në fund të albumit, për të mbledhur njerëzit që kanë harxhuar nervat edhe kohën me mua, për të bërë diçka së bashku, për të festuar, edhe pse jo për t'i dhënë jetë një albumi tjetër, më vonë, vitin tjetër, si dihet, asnjëherë, varet. Këto. Ronela ka bërë të ditur se është kantautore në këtë projekt, e gjithashtu na tregon se është inspiruar nga jeta saj personale. Nuk është se ka në album diçka që mua më ka ndodhur konkretisht, po është komplet e inspiruar nga gjendja momentale që ti je, që mund t'je shumë keq dhe mund të shkruash për diçka që s'ka lidhje me ty, po të reflekton ty. Këngëtarja zbulon njërin ndër bashkëpunimet që do të publikohet shumë shpejt. Unë shumë shpejt do të nxjerr bashkëpunimin e parë që është me Vic Popën, edhe është një këngë, është një remake e një këngë vjetër shqiptare që është shumë e njohur në Shqipëri. Besoj se ka dalë goxha mirë. Besoj se do jetë e pëlqyer sepse është tamam këngë vere. Pastaj kam me vazhdimësi, unë nuk është se i kam të bërë asnjë projekte, nuk i kam të finalizuara. Jam njëri që pas një jave mund të ndryshoj komplet gjën varet se si ma jep, por për momentin kjo është për të thënë. Këtë vit, Ronela bën 20 vjet karrierë. Kur thua 20 vjet karrierë, mendohet që unë jam 50 vjeç, po unë kam nisë që fëmijë edhe këngën time të parë kam bërë 7 vjeç edhe ka qenë, kur kam qenë 10-11 vjeç që jam futur në kompeticione dhe kam menduar që shikoj se Ronela kënga mund të jetë për ty edhe diçka që ti nuk e ke vetëm ëndër. Jam lodh, kam shumë raste që lodhem, të gjithë lodhemi. Ndonjëherë mendoj që nga shumë gjëra, nga shumë produkte pres më shumë. Nga disa tjera nuk pres fare dhe marr më shumë. Nuk e dihet, është tip bingo. Po nuk mund të lodhesh nga një gjë që e do. Ma ke pas me hile, se pa ta ikë prej shtëpie, janë disa nga vargjet e këngës me titullin Pa dashni, e cila ishte publikuar në vitin 2019. E pyetur se a ka diçka të vërtetë në këtë tekst, tregon vetë ajo. Më mirë tiki unë se sa tiki ai. Karakteri që shfaq përmes ekranit nuk është se ngjason shumë me Ronelën e përditshme. Në jetën e përditshme jam absolutisht jam me qetë, se unë s'do dal të lymen në rrugëve. Po, jam njëri shumë kërkus. Nga ana tjetër jam, do me dhe nësa jam kërkusa për punën, a që jam tolerante edhe në shoqëri, jam njëri dëruar, jam njëri që dëgjoj, jam njëri që jap këshilla shumë të mira. Edhe është fati maf të më kesh më shoqë. Qëfar këshile jam të vetës? Se zakonisht njerëzit që... A, me vetën nuk e kemi mirë punën. Me vetën i kërkoj këshilla dhe se për të dhënë këshilla tjerëve, për të dhënë mend jam shumë e mirë. Për vetën pastaj e mësuar me koncertet të një pasnjëshme, Ronela me padurim e pret momentin të jetë përsëri në skenë për të qenë sa më afër publikut të saj. Mezi po pres të rikthehemi, mezi po pres të hapet çdo gjë, mezi po pres të rregullohet çdo gjë, të jem afër njerëzve, më ka marrë shumë malli të këndoj.
kam armalit të kem kontakt me publikun. Kjo është gjë që ne bëjmë gjatë gjithë kohës edhe nuk kemi jetë pa këto. Babot Arabukat vinë sonte në Nofelt dhe tregojnë më shumë rreth grupit të tyre. Sonë të ime në Prishtinë, me një mramje, me një lokal shumë e freskët, që nuk është mramja e parë, po zakonisht kena kalu mirë, edhe shpresojmë që edhe sot kena me kalu një natë pak më të veçantë, është ambient veror. Grupi u kriju që dikon 15-14 vjetë, në atë kohë kur kemi qenë në shkollë të mesme, kemi qëllu bashku në Albanin, në Qrem Qabej, në shkollën e mesme, atëherë kemi fillu në për rëbord shkollës, në për disa nejet shkollës, edhe atëherë sa jemi ka në shkollë, kemi bo një farë projekti dhe rabok me qifteli, se Albani ka ratë edhe atëherë qifteli, edhe qështu, hapë mas hapi, kemi pas për krani shëqnis, si maturanta, për judhen që jemi ka në edhe në Shqipni, pa kemi pas edhe fatë, edhe kemi qëllu më një zhonë dërë pak matë veçanë që ka pëlqy dhe njerëzë. Në ta që kemi dy projekti të punu, një është bashkëpunim, edhe i cili do të delë shumë shpejt, një tjetër është veç Babu Darabuka DJ Beniti, besoj që para sezonës verore do të jetë me risi për publikun tonë, shpesojmë që t'ju pëlqejnë edhe pa dyshim që do të vim të promovojmë në televizionin e ju. Na shumë i regalojmë në mi veti normal, se jemi që 15 vite shokë, normal ka dhe keq kuptime dhe mos marrveshje me që dhe ja dalim përshka këse gjatë punës nuk janë këtë idejat 100% njëta, po na i kemi të parafërta edhe ja dalim. Normal kemi ka njerë ideja ndryshme, po mundoj me gjithë qato ma të mirën. Albani ka një të mirë që adaptu me mu, se zakonisht unë i aplasin nirëma, ta pëtë? Se jam maj voglin grupë edhe s'kanë qanë bëjnë, maj lazrumë. E si përfundemi sezonës, kemi vendosër që sjellim gabime që oni bëjë gjatë zirimeve. Ekmani, këta te mërajnë normal, jo, ju s'ko kitë në veti, o vlo. Qa kjo farë pëme këtë? U mëtët me këtë tim! Qa keni bo, bre? Te ju, vesh te ju, kejt ka mërmonat, po te ju, ik! Me mbrëma me shtë në ofelt. Po të akojemi për hirtë të fundë, ja, qka, ja. Nalë ma një mikrofonin o vlo, onë e du me folë. Hajde. Ronela Hajati ka një ko që nuk ka dhe një intervista, e sonë të për Nofelt, e o zbëllon shumë të toje rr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 
qësh jënë trosh? Pra, për te asaj që kemi pasi ro... Pse për ma nalë? Falë, falë pa iri, pa iri. Qa me bukum të gata? Ac. Thu jenë që pëthot logën, ku thuj moment fundit ash publicitetin? U, sonë, Zeth. Barben, a mja njësë, a mos mja njësë. Jeta personale, të famshmeve, zonë gjithë herë, pëse po abitna, më falni. Kaverave me kë e kini shkrujt. Me cësht, anglisht,
Nesh, dësh, ka dalë së më tranove. Edhe një herë, falni. Më falni. A u kryo? Hajde, u kry. Falim derit që... A u kry? U kry? A u kry? Hajde, a u kry? Kaq kishim sa i përket emisionit të fundit të sezonës së parë të No Filtit. Faleminderit të gjithëve për punën e palëshme dhe për këtë sezon fantastike. Ne do të takohemi përsëri në shtator me shumë ekskluzivitete. Natën e mirë mbi mbeçet. Mesë në Filt, për më shumë video si kjo, juftoj të bëni subscribe në kanalin zyrtar të ATV-s në YouTube.